Si qdo vit tjetër edhe këtë vit besimtarët musliman të Majqedonis shprejnë interesim të ma për të kryur një ndërkushtet e islamit. Hajin, sekretari i përgjishëm i bashkësis, fetari islamet të Majqedonis, Irsal Jakupi, bëri të ditur se këtë vit për kryurin e hajit janë paracitur 720 persona, ndër të cilët tre janë fëmi të moshës 10 vjeqare dhe një i moshuar 83 vjeqarë. Në krasim e vitin e kaluar, Jakupi veqoj se numri i pelegrinve gati është dyfishuar. A i theksoj se organizimi i vajtjes besimtarve në haqë realizohet vetëm nga bashkësia fetare islame, duke mosu përfshirë as një agjenci private. Shpresojmë që do të kaloj mirë, jemi përpjekur që pelegrinve të usigurojmë kushte sa më të mira. Hoteli ku do të qëndrojmë në mekë është rreth 500 metra në afërsi të qabes, ndërsa hoteli në Medine jo më shumë se 100 metra nga hyrje gjamisë pengamerit Ale i Selam, tha Jakupi. Pelegrinët për kryrin e kushtit të pes të islamit paguajnë 3.400 euro, mirë po në krasime vite tjera ta do të ullëtojnë vetëm për mes linjën sajrore, edhe atë shkup gjide ndërsa këthimi me Dinesh Shkup. Jakupi njoftoj se për e besimtarve këto dy dy do të përfundoj dhe do të ndahen në dy grupe të cilët do të nisen më një dhe dy shtator, ndërsa do të kthehen më 23 dhe 24 shtator. Të gjithë Pelegrinët e Macedonisë kanë status të barabartë pa marë parasysh gjëndjen ekonomike të tyre. Për këtë arsye kemi vendosur që vajtja dhe këthimi të realizohet të vetëm me linja erore, që të kryen haqji në kushtet të përbashta dhe të njëtat pa musudaluar as një pelegrin, u shprej Jakupi. Në kuadrë të bashkësis islame të Republikës e Kosovës, në mesnatën e cila lithë 2 dhe 3 shtatori, 860 besimtar musliman do të shkojnë në haqë për t'i kryer obligimet të tyre fetare. Këtë vit nga Shqipria dhe Malizia në rreth 360 kandidat për haqin. Ata do të njëse në dy grupe, ku grupi i par pritë të njëse të më 2 shtator dhe i dyti më 3 shtator.